Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falënderimet, lavdërimet, adhurimet tona i takojnë Allahut Azza wa Jall, ndërsa paqja dhe bekimet e Tij qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Edhe sot me lejen e Allahut Azza wa Jall jemi në takimet e radhës dhe jemi duke kaluar ligjëratë pas ligjërate nëpër emrat e bukur të Allahut Azza wa Jall. Padyshim se sa herë të ecim përpara në njohjen e emrave të ri të Allahut Azza wa Jall, përmes të cilëve e njohim Allahun xhelle ue ala, nuk duhet të harrojmë pikënisjen prej ku jemi nis. Ngase udhëtimi jonë përmes njohjes së emrave të Allahut xhelle ue ala nuk është thjesht një përjetim i këndshëm që ne duhet ta përjetojmë, por sikur që e kemi përmendur të nderuar në takimet e para atje se synohet përmes tërë kësaj që besimtari të arrijë disa qëllime të caktuara. Andaj kërkohet prej neve që të jetojmë me këta emra, dhe t'i përjetojmë këta emra dhe të punojmë sipas këtyre emrave dhe gjithashtu të cilësohemi dhe të zbukurohemi me atë që përmbajnë në veten e tyre këta emra. Pavarësisht do të thotë për cilin emër bëhet fjalë. Por gjithmonë normalisht duke iu referuar natyrës tonë njerëzore, për aq sa mund të përfitojmë ne nga emrat e Allahut xhelle xhelaluhu. Andaj është e kërkuar prej çdo besimtari, prej çdo muslimani që në vazhdimësi sa të udhëton në këtë udhëtim, të shikon ndikimin e këtyre emrave në jetën e tij të përditshme. Të përfiton nga këta emra, sikur që e përmenda dhe të lidhet me Allahun Azza wa Jall. Dhe të mundohet që në çdo rast, në çdo situatë të adhuron Allahun xhelle xhelaluhu në përputhje me njërin nga ata emra që ai e njeh Allahun me to. Kështu që e tërë jeta e tij të shndërrohet në adhurim të Allahut Azza wa Jall, qoftë të jetë ky adhurim në kohën e komoditetit dhe rahatisë, apo të jetë ky adhurim në kohën e sprovave dhe vështirësisë. Pavarësisht a vjen ky adhurim si pasojë e ndonjë begatie që e gëzojmë, apo si pasojë e ndonjë begatie që jemi privuar nga ajo. Në çdo situatë dhe rrethanë, do të thotë besimtari duhet të jetë i mveshur me petkun e adhurimit të Allahut tebareke ve teala. Dhe sikur që kanë thënë të parët tanë, kush e njeh Allahun Azza wa Jall e don më tepër, dhe gjithashtu ai që e don Allahun xhelle ve ala, Dashuria ndaj Allahut tebareke ve teala ia mundëson që të përjeton një përjetim tjetër më të këndshëm të adhurimit të tij ndaj Allahut xhelle xhelaluhu. Prandaj duhet që me kalimin e kohës, do të thotë sa herë të marrim ndonjë emër të Allahut xhelle ve ala, për aq sa na shtohet njohuria, të na shtohet edhe ëmbëlsira e adhurimit ndaj Allahut xhelle ve ala. Që të fillojnë adhurimet tona të kenë një përjetim tjetër, nga ajo që kanë qenë më herët. Prandaj në qoftë se nuk ka ndryshuar sasia e adhurimeve, ngase kemi mbetur aty, së paku duhet të ndryshojë kualiteti i tyre dhe përjetimi që e kemi në raport me këto adhurime. Prandaj është obligim i çdokujt prej neve që të mundohet që këta emra t'i përdorë sikur që e përmenda në përmirësimin e raporteve të tij me Allahun Azza wa Jall dhe në përmirësimin e kualitetit të adhurimit të tij që e bën ndaj Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye është me të vërtetë mëkat në vete që njeriu të del nga kjo botë, sikur që e kanë cek dijetarët e hershëm, e mos të përjeton atë që është më e këndshmja në te. Ngase të pakta janë gjërat në këtë dunja që janë të këndshme në kuptimin e drejtë, në kuptimin e qartë. Mirëpo është edhe ma mëkat që njeriu, do të thotë, t'i ketë në dorë, në qoftë se është mëkat që njeriu të del nga kjo botë, duke mos e shijuar atë më të këndshmen, për shkak të injorancës që e ka pas, edhe largimit të tij nga Allahu xhelle ve ala, mendoj se është edhe më mëkat që njeriu duke pas një një sasi të caktuar të diturisë që i mundëson ta përjeton këtë gjë të këndshme, edhe megjithatë mos ta përjeton. Prandaj njohja e Allahut xhelle xhelaluhu. Gjithmonë, kushdo që e ka njoftë Allahun xhelle ue ala, madje edhe pak, ka bërë që njeriu me të vërtetë në adhurimet e tij, në sjelljet e tij, në sprovat e tij, në jetën e tij në përgjithësi të jetë tërësisht ndryshe nga ata që nuk e kanë njoftë Allahun xhelle ue ala. Prandaj duhet të fillon gradualisht që njohja jonë ndaj Allahut xhelle ue ala, njohja e emrave të tij të na bën që fillimisht të dallojmë nga vetja jonë. Mos jemi ata që kemi qenë më herët. E kur fillojmë të dallojmë nga vetja jonë, gradualisht dhe rrjedhimisht nga kjo të fillojmë të dallojmë edhe nga të tjerët. Në çfarëdo lloj aspekti qoftë, të jemi gjithmonë më të mirë, më të avancuar, të ecim përpara në adhurimin e Allahut azze ue xhel. Ngase gjitha këto emra që Allahu na ka mundësuar ta njohim Allahun me to, të gjitha këto e kanë këtë qëllim. Ngase Allahu xhelle ue ala nuk ka nevojë që t'i ekspozohet ndokujt, e as nuk ka nevojë t'i lavdërohet ndokujt, e as nuk ka nevojë për mirënjohjen e askujt, por gjitha këto që na i ka dhënë dhe na ka mundësuar ta njohim Allahun xhelle ue ala është për të mirën tonë që ne ta kemi më lehtë t'i shpëtojmë joshjeve të kësaj bote, t'i shpëtojmë fitneve të kësaj bote dhe më lehtë ta adhurojmë Allahun xhelle ue ala që ta përjetojmë atë kënaqësi që na e ka garantuar Allahu xhelle ue ala dhe e ka fshehur në brendësinë e adhurimeve. Andaj çdo adhurim që ne ia shfaqim Allahut azze ue xhel në bërthamën e tij, në brendinë e tij e ka një ëmbëlsi. Por nëse njeriu e merr nga adhurimi sipërfaqen e tij, apo e sipërfaqja është e mbështjellur me një lloj vështirësie, duke mos u zhytur në brendinë e saj, gjithmonë do të jetë nga ata që e kryen adhurimin, por gjithmonë me një dozë të caktuar të vështirësisë dhe mundit. Ngase sikur që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se xheneti është rrethuar me vështirësi. Am, am, mirëpo kjo është cipa e jashtme shumë e hollë. Apo, në qoftë se depërtohet përtej kësaj cipe, futet njeri në xhenet. E përderisa adhurimet janë rruga jonë deri tek xheneti, edhe adhurimet e kanë të njëjtin status. Janë të rrethuara me një cipë të caktuar të vështirësisë dhe mundit. Sprovë për njerëzit. Në qoftë se njeriu merret me të jashtmen vetëm, duke mos u thelluar në kuptimet e drejta të tyre, gjithmonë do të jetë në mundim dhe vështirësi kur kryen adhurime. Por në qoftë se e thejmë këtë cipë dhe futemi në brendinë e adhurimeve, në bërthamën e tyre, në esencën që është kërkuar prej neve, atëherë padyshim se do të fillojmë të shijojmë disa shije të ëmbla, të çuditshme që asnjëherë nuk e kemi shijuar, as nuk e kemi përjetuar dhe nuk është e mundshme të përjetohen dhe të shijohen në asgjë tjetër përveç në adhurimin e Allahut xhelle xhelaluhu. E nuk ka, do të thotë, diç më e suksesshme, më efikase në thyerjen e këtij rrethimi apo në shkyrjen e kësaj cipe dhe shpimin e saj, nuk ka diç më efikase se njohja e Allahut azze ue xhel. Prandaj ti e ki në dorë një mekanizëm shumë efikas që përmes tij nëse godet depërton në bërthamën e adhurimeve. Dhe posa depërtova atje, do të fillosh ndryshe ta përjetosh namazin. Do të duket se ndoshta je duke u fal për herën e parë, ose do të duket se je duke përmend Allahun xhelle ue ala për herën e parë, ose do të duket se je duke agjëruar për Allahun për herën e parë e kështu me radhë. Prandaj është një lindje e re që e përjeton besimtari si pasojë e njohjes së Allahut tebareke ue teala. Prandaj nuk duhet që me të vërtetë të përjetojmë vetëm atë kënaqësinë momentale të çastit, momentin kur ndëgjojmë për Allahun xhelle xhelaluhu, por duhet që kjo të shndërrohet me të vërtetë në një në një lëng që e ushqen zemrën tonë, në një ushqim që e ushqen zemrën tonë, madje edhe në një ngjyrim që ngjyrosin me të të gjitha adhurimet tona. për ta përjetuar kënaqësinë e adhurimit ndaj Allahut azze ue xhel dhe gjithashtu për t'u përmalluar për takimin me Allahun tebareke ve teala, ngase një njeri që pak din për dikën, mezi pret me e taku apo. E çfarë të mendon ai që e njeh Allahun xhelle xhelaluhu apo nga cilësitë e tij, nga emrat e tij të bukur, me të vërtetë mezi pret të takohet me të për ta pa Allahun tebareke ve teala për shkak të përmallimit që ia ka shkaktuar njohja e tij ndaj Allahut xhelle xhelaluhu. Dhe gjitha këto duhet të jenë ato që duhet të na shoqërojnë vazhdimisht dhe gjithmonë në udhëtimin tonë drejt njohjes së Allahut subhanahu wa taala dhe për të mirën tonë t'i përpunojmë këta emra dhe t'i rikthehemi kohë pas kohe qëllimeve që na kanë shtyrë të flasim për këta emra. Dhe gjithashtu edhe të marrim kuptimet e emrave që i kemi marrë deri më tani dhe të mundohemi që në kuadër të asaj që kemi marrë dhe njohim të arrijmë te ato qëllime që i kemi vendosur paraprakisht para se të jemi futur në mësimin e emrave të Allahut xhel-le xhelaluhu. Në mësimin e fundit kemi marrë për emrin e Allahut Ar-Razzaq dhe kemi fol do të thotë për aq sa na është dhënë mundësia se çfarë duhet një besimtar të kupton kur të ndëgjon emrin e Allahut Ar-Razzaq. Dhe kemi përmend se furnizimi që del nga emri Ar-Razzaq nuk është furnizim material vetëm, por është furnizim i shumë dimensioneve dhe shumë kuptimeve. Madje, në kuadër të këtyre furnizimeve, ka furnizime që janë shumë më të rëndësishme dhe më të nevojshme për robin se sa ai material. Ngase në atë material, do të thotë bashk apo, apo marrin pjesë dhe janë bashk pjesëmarrës edhe krijesat e tjera që nuk kanë ndonjë vlerë të caktuar të ekzistimit. Andaj në qoftë se pjesëmarrja jonë nga furnizimi i Allahut xhel-le ue ala është mu ajo që e kanë edhe krijesat e tjera që nuk kanë ndonjë vlerë të caktuar, atëherë nuk kemi përfituar nga emri i Allahut Ar-Razzaq. Po furnizimi i Allahut xhel-le ue ala është kategori dhe lloje të ndryshme dhe prej tij ka që njeriun e bën të privilegjuar dhe të nderuar nga krijesat e tjera. Në anën tjetër ju kujtohet se kemi do të do të thotë përderisa kemi qenë në kuadër të emrave të surës Al-Hashr, kemi ndjek një renditje të asaj që na e ka dhënë surja Al-Hashr e pastaj kemi dalë në një hapësirë më të gjerë që nuk ka ndonjë rregull të caktuar që e ndjekim, mirëpo është përpjekje që e lus Allahun xhel-le ue ala të jetë e suksesshme. Andaj pasi që kemi marrë për emrin e Allahut Er-Rezak, sot do të marrim për emrin e Allahut xhel-le ue ala Esh-Shekur. Emri i Allahut xhel-le ue ala Esh-Shekur është prej emrave që është përmend në Kur'an disa herë dhe është përmend në formën e Shakir dhe është përmend në formën e Shekur. Të dy format e kanë kuptimin e caktuar që dallojnë në një masë njëra nga tjetra, mirëpo që fundi fundit e kanë të njëjtin kuptim. Emri i Allahut Esh-Shekur ose Esh-Shakir është përmend katër herë në Kur'an. Dhe është përmendur gjithashtu i ngjitur me disa emra të tjerë të Allahut Azza wa Jall dhe kur ka ardhur i ngjitur dhe i kombinuar me emrat e tjerë të Allahut Azza wa Jall, me të vërtetë ka marrë një kuptim pastaj edhe më të shtuar, edhe më të posaçëm që duhet t'i kushtojmë kujdes dhe vëmendje. Prej do të thotë ajeteve që është përmend emri i Allahut Esh-Shekur është ajeti në surën Et-Tegabun, Në surën Tegabun ajeti 17 Allahu xhel-le ue ala thotë In tukridullaha qardan hasanan yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. In tukridullah, në qoftë se ju Allahut i jepni borxh, të jepni sadaka në rrugën e Allahut azza xhel, yudha'ifhu lakum. Allahu xhel-le ue ala ua shton juve, wa yaghfir lakum dhe ua fal mëkatet. Andaj ju jepni për Allahun, Allahu jep për juve shumëfish që keni dhënë ju dhe plus hedije keni faljen e mëkateve, dhuratë. Dhe Allahu thotë wallahu shakurun halim, ngase Allahu është shakur. E çka është shakur do të vijë pak më vonë, mirëpo Allahu është shakur. Andaj shikoni këtë përfundim të këtij ajeti pas një kërkese nga ana e robëve të tij. Gjithashtu Allahu xhel-le ue ala thot innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Në surën Fatir në ajetin 30 Allahu xhel-le ue ala thot ata të cilët Jetlune kitab Allah, e lexojnë librin e Allahut azza wa jall, wa aqamu as-salah, dhe e falin namazin, wa anfaqu mimma razaqnahum, dhe shpenzojnë nga ajo që ne i kemi furnizuar, qoftë fshehurazi apo haptaz, yarjuna tijaratan lan tabur, këta kanë drejt të llogariten në një tregti të suksesshme me Allahun xhel-le ue ala, li yuwaffiyahum ujurahum. Allahu xhel-le ue ala do t'ja u plotëson shpërblimin deri në pikë të fundit. Nuk do të mbetet asgjë pa u pagu, wa yazidahum min fadli, dhe gjithashtu do t'ua shton nga mirësia e tij, ngase Allahu është falës dhe shekur. Gjithashtu Allahu xhel-le ue ala në surën Fatir në ajetin 34 Allahu tebareke ue teala thotë. Për banorët e xhenetit që do të hyjnë në xhenet, wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna al-hazan inna rabbana laghafurun shakur. Dhe ata do të thonë, falënderimi, mirënjohja, lavdërimi qoftë Allahut Azza Jall, i cili largoi nga ne edhe pikën e fundit të dëshpërimit dhe mërzisë. Ngase Allahu xhalla wala inna rabbana me të vërtetë Zoti jonë është Ghafurun Shakur. Ghafur, ai që fal mëkatet dhe Shakur që do të mësojmë për të më vonë. Andaj në surën Shura në ajetin 23 Allahu xhalla wala gjithashtu vjen me kombinim të emrit Ghafurun Shakur, ndërsa në surën El-Bekare do të thotë inna safa wal marwa min sha'airillah fund wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Këtu ka me me formën shakir dhe me i kombinuar me emrin e Allahut Alim. Gjithë këto kombinime e kanë kuptimin që do të flasim për të më vonë, mirëpo po flasim për momentin për ta vërtetuar dhe argumentuar dhe faktuar se ky emër është prej emrave të Allahut xhalla wala ngase ka ardhur në në Kur'an i përmendur, do të thotë në disa ajete dhe i kombinuar me disa emra të tjerë të Allahut azza xhalla. Në qoftë se i referohemi aspektit gjuhësor të fjalës shekara, që nga kjo buron fjala shekur, me të vërtetë subhanallahu është interesant njohja e aspektit gjuhësor për të dhënë kuptim pasaj njohjes së vet asaj që dona me marrë atë. Fillimisht dietarët kanë përmend se tek arabët emri ose fjala shekara ose shekur është përmend gjithmonë përballë një mirënjohje që e bën dikush për mirësinë që e ka bën dikush. Andaj gjithmonë kur dikush dikujt i ka bën mirë, apo falënderimi dhe mirënjohja e palës së ndihmuar ka qenë përmes kësaj shprehje. Apo shukran ose shekara jeshkuru e kështu me radhë. Do thotë një lloj falënderimi dhe mirënjohje për bëmirësinë që i është bërë nga ndokush. Në anën tjetër i thonë edhe kafshës apo në mënyrë të veçantë i thonë devës shekur. Pse i thonë shekur? Do thotë kur ngopet nga ushqimi apo dhe nuk ka mundësi më të han i thonë dabetun shekur, do thotë de, kafsh apo apo bagëti e ngopur. Nuk ka më mundësi të han tepër. Ose gjithashtu edhe i thonë kafshës shekur apo bagëtisë tek arabët në kuptimin gjuhësor, apo kur një kafshë do thotë harxhon pak e prodhon shumë. Do thotë pak harxhon në kuptim të ushqimit, mirëpo prodhon shumë në kuptim të qoftë qumështit apo qoftë të punës, qoftë të shërbimit e kështu me radhë. Edhe kjo e ka, do të thotë, një rrënjë tek em tek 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 fjala shakara. Do të thotë kur dikush pak ë merr, por jep, por jep shumë apo. Ndërsa në raport me emrin e Allahut Shekur, ose emri i Allahut Shekur në raport me Allahun xhelle ue ala çfarë kuptimi ka apo? Dijetarët islam kanë dhënë përkufizime të ndryshme, por që e ka, do të thotë, kuptimin e përbashkët në fund të fundit, apo. Andaj Shekur gjithmonë ulemat e kanë komentu se është ai i cili është mirënjohës dhe falënderon robërit e tij për punë të mira. Kjo është shekur. Don kur robi i Allahut azza wa jall e bën një punë të mirë, e bën një adhurim, e bën një shpenzim të caktuar, çkado që bën nga punët e mira, Allahu tebareke ve teala është shekur. Allahu azza wa jall e falënderon dhe është mirënjohës për këtë mirë që robi e bën. Madje Allahu xhalla xhelaluhu do të thotë sikurse ka ardhur në ajet edhe i përmendim disa do të përmendim, do të thotë falënderimi që ai ia bën robëve të tij është shumë më i madh dhe i pakrahasueshëm me të mirat dhe me mirësi që robët e tij i bëjnë në raport me Allahun xhalla xhelaluhu. Andaj për shembull mirësia e xhenetit që Allahu xhalla wala në kuadër të kësaj e ka përmendur emrin e tij Shekur. Punët tona që ne i bëjmë sa janë në përputhje me atë shpërblim që Allahu na ka dhënë? Ato nuk janë shpagim as i veprave tona që ne i bëjmë. E lëre më të meritojmë diç më tepër se kaq. Apo? Por megjithatë Allahu xhalla xhelalu është shekur. Andaj sikurse. Përmend për banorët e xhenetit kur futen në xhenet, do të thonë elhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna al-hazan. Ngase është konsensus tek ulemat dhe është e gjithënjohur se në xhenet largohet nga njeriu edhe pika e fundit e mërzisë dhe e pikëllimit apo. Ata nuk i kaplon kurrë mërzia. Sikurse e kaplon njeriu në këtë botë. Andaj paramendo në këtë botë njeriu, sado që të ka nga pushteti apo që i rritet pasuria, krahas me rritjen e pasurisë i shtohet edhe mërzia. Edhe do të thotë për ta ruajt kët, për ta shpenzu kët, për ta siguru kët në këtë dunja është shtohet telashet me shtimin e pasurisë. Nuk shtohet rahatia. Dhe kjo është e vërtetuar në qindra e qindra raste, nuk ka nevojë për për fakte të tjera ekstra. Apo për ta ruajt, për ta investu, për ta shpenzu e kështu me radhë. Ndërsa në xhenet tërë ajo hapësirë e madhe që Allah xhelle ia jep robit të tij dhe nuk e ka gajle për asgjë apo. Na shikoje këtë kombinim të mrekullueshëm, begati materiale apo përballë zhdukjes së tërësishme të të gjitha mundësive për pikëllim, mërzi dhe dëshpërim. Andaj ata për këtë e falënderojnë Allahun azze ue xhel. Dhe thonë Edhhebe anna al-hasan. Allah al-hazan, Allahu xhelle ue ala ai që e ka larguar nga ne pikëllimin dhe mërzinë. Inna rabbana la ghafurun shakur, ngase Zoti ynë është falës dhe është shakur. Andaj shikon banorët e xhenetit si kanë arritur në xhenet me njohjen e Allahut azze ue xhel. Ata e dinë se në xhenet nuk janë me punë të tyre. Andaj i kanë dhënë përparësi Gafur para Shekur. Se Allahu xhelle ue ala fillimisht ua ka fal mëkatet. E pastaj Allahu xhelle ue ala i ka falënderuar robët e tij me shpërblim të xhenetit për pak punë që kanë bërë apo. Andaj banorët e xhenetit janë ata njerëz që në dunja e kanë njoftë Allahun azze ue xhel. Andaj dinë me falënderu në dunja dhe kanë ditë me falënderu edhe në xhenet kur t'hinë. Dhe nuk kanë thonë për shembull gabimisht ndonjë emër të caktuar, nuk do ta thonë. Ngase kur Allahu lajmëron na mëson që kur të hini në xhenet, duhet kështu me thonë. Ngase tash në xhenet nuk është askush. Nëse na e dim çka kena me thonë kur të him në xhenet inshallah. Prandaj rruga deri te xheneti shkon përmes njohjes së Allahut azze ue xhel. Allahu xhelle ue ala ua ka fal mëkatet dhe Allahu xhelle ue ala pastaj i ka shpërblyer për mundin që e kanë bërë atë. Përballë çkafit, diçka që nuk ka ndonjë vlerë të theksuar. Paramendo për shembull, vallai, na këqyrëm tash para disa dite pamë nëpër vendet e caktuara të Evropës një lloj një lloj lirimi apo zbritje çmimesh për ta marramendëse, apo në masë të madhe. Do me pak para mundesh shumë me ble. Me pak para mundesh shumë me ble. Edhe pse zbritja është me përqindje të caktuar, nuk është të falë krejt. Megjithatë, njerëzit pritnin, domethënë pej natën dikur, tan natën derisa të hapen dyqanet për me mujt me hi mrena, me ble, me pak me ble shumë. Pej punëve të dunjas, me ble një tesh, me ble një këpucë. Po. E paramendo Allahu xhelle xhelaluhu, domethënë, nëse ti shpejton ka ai, në sezonat kur është e lirë, ka sezona të caktuara kur lirohen, kur lirohen me të madhe, apo çmimet e xhenetit apo. Edhe pse gjithmonë është lirë. Mirëpo ka sezona kur lirohet më tepër. A nuk duhet me prit në natën ka pak më shumë me nejt në kom? Apo nuk duhet tani më shumë me bo do punë që me të vërtetë mundem me ble më tepër. Prej Allahu xhelle ue ala në këto sezona kur Allahu xhelle ue ala liron çmimin e faljes e liron çmimin e blerjes së tokave në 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 në, në xhennet. Prandaj sot për shembull me thon dikush edhe pse kjo është banale, mirëpo me thon njerit me një çmim shumë të caktuar, për shembull 100 euro mundesh me e ble, mundesh me e ble një prej firmave të mëdha botnore që ndoshta kanë qarkullim sa shumë shtete që bëhen bashkë apo. Tërë atë firmë, jo një aksion, po e tëra kushton 100 euro, apëton. A do të heziton dikush ta jep edhe të fundit që e ka, apëton, për me ble? Kjo në krahasim me ato që ka Allahu të jep është e pakrahasueshme. Prandaj, kjo është për shkak se Allah është shekur. Ai të falënderon ty dhe të jep mirënjohje për mirësi që i ke bërë ti, mirëpo ajo çfarë ai ta jep është do thotë tepër e pakrahasueshme me mundin që ti jep për Allah xhelle ue ala. Andaj kjo është kuptimi i drejtë i emrit të Allahut esh-Shekur. Ngase thamë një prej kuptimeve dhe gjuhësore është se merr pak e jep shumë. Kjo është shekur. Andaj ka ardhur. në Kur'an, do të thotë e shoqëruar me emrin Allahu xhelle ue ala Shakirun Alim. Allahu xhelle ue ala është falënderues dhe mirënjohës dhe është Alim i gjithëdijshëm, do të thotë din Allahu xhelle ue ala kënd me falënderu apo. Nuk ka mundësi tek Allahu xhelle ue ala dikush me ju pështill, sikurse njerëzve për shembull, dikush bën punë, angazhohet, falënderohet krejt tjetri apo. Apo i bëhet mirënjohje krejt dikujt tjetër. Tek Allahu xhelle ue ala nuk pështillen këta njerëz apo. Din saktësisht kush sa ka bërë dhe çfarë ka bërë. Sikur do ta mësojmë edhe në në vijim apo. Ndërsa Sheikh Sadi rahimullah kur e komenton emrin e Allahut Esh-Shekur, thot prej emrave të Allahut tebareke ve teala është Esh-Shakir edhe Esh-Shekur. Thot wa huwa alladhi dhe ai është i cili tash emri i Allahut Esh-Shekur është kush? Është ai Allah i cili yashkuru al-qalil. Do thot min al-ilm al-khalis an-naqi an-nafi. Thot falënderon për pak që ke ditë, po që ke pas të pastër atë. Pastaj wa ya'fu anil kathiri min az-zalal, ndërsa fal për shumë të këqija që ke pas. Do të na, në qoftë se shikojmë në jetën tonë të përditshme apo. A kemi më shumë njohuri, për shembull, më shumë njohuri a ki për fenë e Allahut azze ve xhel a për këtë dunja që je këtu? Për shembull, njerëzit sot a din më shumë me përdor një telefon apo din më mirë mu fal? Merre numerikisht, di me dhez telefonin, di me marrë tekbir. Apo di me prek numrin, di me knu Fatihan. Që ti e sheh që lista asaj që ka din telefon është më e gatë se lista asaj që din për Fatihan. Krejt këtë listë gatë që e ke ditë për punë dunjas, që ke fund të apëton ke mujtë dhe pa to, Allahu ja'fu an kethir, t'i falë për shumë të apëton. Nëse këto pak që ke pas, nuk është sa kjo tjetra, të shpërblen sikurse me konë kjo tjetra, apëton. Që kjo është shakir, apo. Andaj ato pak që e ke ditë, po ka qenë, ka qenë domethënë, kualitative, e shumëfishon Allahu xhelle ue ala. Ndërsa atë bërllogun tjetër që s'është dashtë, Allahu xhelle e falë, mos me të pengu në shpërblim edhe në mirënjohje. Kështu e, e definon emrin e Allahut Esh-Shekur, ose Esh-Shakir, do të thotë imam Sadi Rahimullah. Pastaj thot, Wala yudhi'u ajra man ahsana amala, dhe Allahu xhelle ue ala nuk e humb mundin e askujt që bën punë të mira. Përkundrazi yudha'ifhu ad'afan mudha'afa, ia shton shumëfish, ia shumëfishon Allahu xhelle ue ala mundin shumëfish bi ghairi 'addin wala hisab, pa pas mundësi me e fut në numrat dhe llogaritë që ju të bëni atë. Din me shumëfishu shumëfish ajo që thotë Allahu në hadith për shembull 10 deri 700 apo këto janë vetëm numra që na me kuptu. Por nuk kanë kuptim të caktum, apo nuk kanë kuptim të caktum se veç 700 shumëfishohet. Mund të shumëfishohet deri në atë masë që nuk mund të llogarisim me numra që na i dimë. Për shkak se Allahu xhelle ue ala është shekur. Pastaj thot wa min shukrihi dhe nga falënderimi, kjo subhanallahu është para ti po flet Allahu azza xhel po të falënderon ty. Tash po të mëson Sadi qysh Allahu të falënderon ty apo. Kush jemi ne Allahu me na falënderu? Për çka na falënderon? Të gjitha këto që i bëjmë prej tij, kush na ka mësu, ai na falënderon për namaz, apo? E kush na ka mësu namazin? Allahu azza xhel. Na falënderon për pasurinë që e japim në rrugë të Allahut. Po kush na ka dhënë këtë pasuri? Ai na e ka dhënë. Pastaj kush na ka mësu me e shfrytëzu ku duhet dhe me shpenzu? Ai na ka dhënë. Shiko, ai ta jep mallin, ta jep udhëzimin, të mundëson me shfrytëzu ku duhet, edhe në fund thotë faleminderit që është problemi që e ke bërë qështu. Kjo është e shekura. Andaj pa llogari shumëfishon dhe pa llogari të shpërblen atë. Do thot nga mir, nga falënderimi dhe mirënjohja e Allahut ndaj robëve të tij është se një të mirë e shumëfishon prej 10 deri në 700 fish dhe në sikur që përmenda dhe në shumëfishe të panumërta. Ngase thot Sadi Rahimullah Ndodh që Allahu xhelle ue ala për një vepër ta shpërblen ta shpërblen robin me lloj-lloj shpërblimesh në këtë botë në tjetrën. Andaj një punë e kryer merr lloj-lloj shpërblime, jo një shpërblim të shumëfishuar. Për shembull, apo ti me i dhon 10 euro dhe me u shpërbly 700 euro për 10 euro, kjo është shumëfishim i shpërblimit, apo? Se është dashtë 10 me ke dhon, me të shpërbly, me të dhon për shembull 20. Ama ta shumëfishon, prej 10 t'i jep 700, që kjo është shumëfishim. Ndërsa, llojllojshmëria e shpërblimeve është që t'i jep edhe 700 euro, mandej me të edhe një kerr, edhe një shpi, edhe me të punësu, krejt. Falënderime për 10 që i ka dhënë. Andaj janë të shumëfishuara dhe të janë shumëllojshme. Nga ana e atij që ka emrin Shekur apo. Të gjitha këto janë kuptimet e këtij emri. Andaj gjitha këto duhet të na kujtohen dhe t'i t'i përdorim sa herë dëshirojmë ta përdorim emrin e Allahut Shekur. Këto kuptime që i kanë përmend ulemat apo. Pastaj thot Sadi rahimullah dhe gjitha këto shpërblime që jep Allahu xhelle ve ala dhe këtë shumëfishim thot lejsa alejhi hakkun wajib S'e ka borxh me ta dhon këtë apo. Nëse nuk e ngarkon kërkush, apo a mund dikush Allahun me qit në gjyq se s'na i ka pagu rrogat këtë muaj? A mundet? S'ka kush e kush e detyron Allahun xhelle ve ala? Përkundazi, gjitha këto i bën nga mirësia e tij, veç pse është shekur apo. Na ka lajmëru për emrin e tij shekur për të na stimulu, për të na josh që të punojmë punë, punë të mira apo. Wallahu la yudhi'u ajra al-amilin. Allahu xhelle nuk e hup mundin e askujt që bën punë të mira, në qoftë se ata janë të sinqertë në punët e tyre apo. Kjo është kuptimi, thash, që i ka dhënë Sadi rahimullah emrit të Allahu xhelle ve ala Shekur. Pastaj gjithashtu thot Sadi, fa idha qama abduhu bi awamirihi, në qoftë se robi i zbaton urdhrat e Allahut azze ve xhel dhe i nënshtrohet Allahut me Adhurim e'anehu ala dhalik. Allahu xhelle ve ala e ndihmon në këtë drejtim. Pastaj e lavdëron, pastaj e falënderon, pastaj e shpërblen duke fut dritë të imanit në zemrën e tij. Apo i jep në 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 trupin e tij fuqi dhe aktivitet në të gjitha gjendjet dhe i jep bereqet dhe zhvillim këtij adhurimi duke i dhënë sukses në realizimin e këtij roli deri në fund apo. Do të ti një e bën, ai Allahu xhelle ve ala të përfshin me 10 tjera që të ndihmojnë me kry këtë një. Ngase ti në qoftë se do me falë namaz, apo? Dhe Allahu xhelle ve ala për një çast nuk ndihmon, a mundesh me e kry? Nuk mundesh, apo? Andaj krejt çka të bëjsh nuk është prej teje. Ai të shtyn, ai të jep, ai të stimulon, ai ndihmon në fund të të shpërblen. Kjo është thotë kuptimi i emrit të Allahut Shekur apo. Ndërsa Ibn Qayyim rahimullah kur flet për emrin Allah xhelle ve ala Esh-Shekur thot e sa i përket shukrit të Allahut ndaj robit apo. Sa i përket falënderimit të Allahut ndaj robit të tij, thot është i veçantë për Allahun mu sikurse edhe sabri i tij. Ngase Ibn Qayyim rahimullah ka një libër, sa e di është përkthyer në shqip, do të thotë uh, Uddetu Sabirin wa Dhekhiretu Shakirin, flet për sabrën dhe flet për durimin. Për sabrën edhe për edhe për fa, për falënderimin ndaj Allahut azze ve xhel. Sabër edhe sh, edhe shukr apo. Edhe përmend se këtë dini është këtu. Ja sabër, ja shukr. Dhe çka njeri ose është në sprovë, do të bëj sabër, ose është në begati, do të më falënderu. Diçka tjetër ka? Nuk ka të keq kjo është ato. Andaj kur flet për sabrin, thot sabri i Allahut azze ve xhel është i veçantë, i posaçëm, dallon nga sabri i krijesave. Gjithashtu edhe falënderimi i tij dallon nga falënderimi i krijesave, ngase nuk ka qenie më meritore për të falënderuar dhe për të qenë mirënjohës se sa Allahu subhanahu wa taala thot pastaj në vazhdim Ibn Qayyim rahimullah Wa yashkuru abduhu bi qawli e falënderon robin e tij dhe është mirënjohës ndaj robit të tij duke e lavdruar këtë rob në mesin e melajkeve. Andaj shiko në qoftë se i marrëm vëllezër të nderuar disa prej adhurimeve apo Dhe shikojmë çfarë bëjmë ne dhe përballë kësaj si na lavdëron Allahu azze ve xhel. Ka në hadith pejgamberi sa hadith i njohur se në qoftë se robi e përmend Allahun xhelle ve ala në veten e tij, apo Allahu xhelle ve ala e përmend këtë rob në veten e tij. Përmendja e Allahut robin nuk është me të me, me të madhnu, apo ose me nuk se nuk na na, na subhanallah themi e ai tani subhana më pra, kjo sa kështu të përballë. Po çdo përmendje që ti e bën Allahut azze ve xhel në veten tënde, Allahu tebareke ve teala në veten e tij të lavdron dhe të është mirënjohës. Faleminderit. Do të jem mirënjohës, do të shpërblej për këtë që më përmende, subhanallahu. Sa ti thosh elhamdulillah, ai kështu thot. Në veten e tij Allahu xhelle ve ala përmend se të është mirënjohës dhe të është falënderues. Ndërsa në qoftë se përmend robi Allahu xhelle ve ala në një mes, E përmend Allahu xhelle ve ala këtë rob në mes shumë më të mirë në mesin e melajkeve të tij. Që është atje Xhibrili, e është Mikaili, Israfili, e melaiket e tjera në këtë mes Allahu xhelle ue ala. Andaj thotë Ibn Qayyim rahimullah me këtë se gjithmonë, gjithmonë duhet ta dish se për çdo punë që e ke bërë, falënderimi dhe mirënjohja nga ana Allahu xhelle ue ala është gjithmonë në nivelin më të lartë dhe më të mirë. Andaj ti jep diçka, ajo çka ti jep ti është pakrahasueshëm e mirë në raport me ato që ke dhënë ti apo. E kështu me radhë ato. Prandaj kënaqësia e adhurimit, sikur e cekëm në fillim, suksesi për ta kryer këtë adhurim, bereqeti i këtij adhurimi që me pak me marr shumë, të gjitha këto janë pjesë e këtij falënderimi, kësaj mirënjohje që vjen nga ana e Allahut xhelle ue ala përmes emrit të tij është Esh-Shekur apo. Andaj Ibn Qayyim rahimullah përmend se Allahu xhelle ue ala edhe robët e tij kur kanë bërë mëkat janë penduar, ua ka fal mëkatin dhe i ka falënderuar për teube me diçka tjetër apo. Paramendo, ke bo gjynah dhe ke kërku falje. U bo, ta kum falë. S'ka met këtu, apëtën. Po edhe për pendim të ka falenderu me të mira, apëtën. Andaj shikoj e sjell shembullin e Sulejmanit alejhi selam, i cili dini një ditë, prej ditëve, ka pas me i pa ushtrinë e tij dhe me i pa kuajt e tij, dhe është habit mes kuajve, dhe kanë, do të thotë, i ka ik namazi i ikindisë. Hatta tawarat bil hijab. Po do të është habit mas kuajve derisa dielli ka dal mas kodrave. Kur e ka pa çfarë ka bër, shikoni atëherë, do thot Allahu xhelle ue ala po është pendu Sulejmani tek Allahu xhelle ue ala dhe në kuadër të pendimit ka thonë o Allah më jep një pushtet që kërkujt s'ia ke dhënë atë. Pe ka ka pas guxim Sulejmani alejhi selam i ka ik namazi, Edhe në momentin e pendimit nuk po pret hala konfirmim të pranimit apo. Apo po menjëherë në kohën kur po kërkon pendim tek Allahu xhelle ue ala, në kuadër të kësaj, në momentin kur po e shfaq pendimin pas kësaj po thotë, edhe më jep një pushtet që nuk duhet me pas kurkush mas meje apo. Dhe Allahu po e jep apo. Falënderim. Ngase e ka njohur Sulejmani Allahu xhelle ue ala, nëse pendohet tek Allahu xhelle ue ala, Allahu tebareke ve teala si shpërblim dhe falënderim dhe mirënjohje për pendim i jep diçka tjetër. Andaj ka kërkuar menjëherë pas saj. Gjithashtu edhe thotë do të thotë Ibn Qayyim rahimullah, edhe Jusufi alayhis salam, pasi që bëri sabër, bëri sabër që mos të bie në amoralitet. Po të kish ra Jusufi në amoralitet, çka kish me fitu? Kish me fitu, do të thotë një pozitë më të favorshme në pallat. Nuk do të ishte më shërbëtor, apo po do të ishte shef i shërbëtorëve. Apo ngase do t'ia kishte jep këtë mundësi ajo që është me pushtet në atë pallat. Dhe do të kishte mundësi për shembull që me u shetit nëpër pallat ka don. Se si shërbëtor nuk mundet me u fut ku don. Dhe tash si pasojë e lidhjeve të ngushta me zojën e pallatit, mundet me u shetit në pallat ku don. Qëta e kish me fitu. Jusufi alejhi selam thotë Ibn Qayyim rahimullah, hjekin dorë nga kjo, nga amoraliteti dhe nga benefitet në thojza që do t'ia sjellte kjo amoralitet. Qëta e ka bërë? Allahu xhelle ue ala qysh e ka falënderu Jusufin alejhi selam për këtë punë? Po e ka hjek në burg pak. Por Allahu xhelle ue ala nuk ja ka humb mundin. Në dunja, mos të flasim për ahiret sa ka me jap Allahu xhelle ue ala. Ja ka mundësu që në këtë botë, jo me u shetit në pallat atë, po me u shetit nëpër tokë kah don, e para, dhe e dyta, e dyta, do të thotë të jetë përgjegjës për diçka që për kohë të pushtetit tij është, do të thotë, është sektori më vital dhe më i rëndësishëm për atë shtet. Për shembull, ka kohë të caktuar, për shembull, e dini edhe në ndarjen e ministrive, apo ka ministri vitale që janë të fuqishme, apo këto nuk jepen gjithkujt. Mirëpo ka kohë të caktuar kur për shembull një ministri është e rëndësishme, pastaj në kohë të caktuar s'është e rëndësishme. Varësisht prej situatave, rrethanave dhe krizave. Jusufi alejhi selam le që u kun ka fitu pushtet të ministrit m'u shetit nëpër tokë. Jo, veç kaq. Po Allahu xhelle ue ala ka bërë që të jetë ministër i një sektori apo që është me përgjegjësi më të mëdha dhe kompetenca më të mëdha se vetë mbreti i shtetit apo. Ngase krizë e madhe materiale për ushqim, ky është përgjegjësi i depove të ushqimit apo. E ka shpërbly Allahu xhelle ue ala. Madje thotë Ibn Qayyim rahimullah, jo vetëm kaq, mirëpo thot pasi që shehidët wa lamma badala ash-shuhada abdanahum. Për pasi që dëshmorët, shehidat, e kanë dhënë trupin e tyne për Allahun xhelle xhelaluhu në këtë botë, derisa i kanë shky armiqtë e tyne. Thot, shekere lehum dhalike. Gjithë ato gjymtyrë që i kanë hup për Allahun në këtë botë, Allahu eadahum. Allahu xhelle ue ala, si shenjë falënderimi, ua ka kompenzuar me krah, apo në zog të gjelbër që fluturojnë lirshëm në xhennet ato. Në këtë dunja pak gabimisht me lëviz e ka godit plumbi apo s'ka mujt me lëviz shumë apo. Dhe i është kput apo i është dal nga funksioni gjymtyrë e caktuar apo. Nuk e hup Allahu këtë mund apo. E falënderon Allahu xhelle ue ala në përputhje me atë që ka dhënë për ta. Andaj u ka mundësuar që në xhennet, sikurse është e njohur, shpirtet e shehidëve janë në kuadër të zogjve të gjelbërt që fluturojnë lirshëm në xhennet, apo sikurse ka ardhur në ndriçues në kandila të lidhur për arshin e Allahut subhanahu wa taala në një jetë të posaçme që ne nuk e kuptojmë apo. Të furnizuar vazhdimisht nga ana e Allahut xhelle xhelaluhu. Gjithashtu thotë Ibn Qayyim rahimullah, "Wa min shukrihi subhanahu" që Allahu xhelle ue ala edhe armiqtë e tij në këtë botë, Allahu tebareke ve teala për të mirat që i bëjnë këtë botë u mbetet mirënjohës, nuk ja hup mundin apo. Nuk u hup mundin apo. Andaj ka ardhur në një transmetim se një herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kjo thuhet se ka ndodhur edhe para para, domethënë, ardhjes së shpalljes tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur një herë Ebu Xhehli ose Ebu Lehebi me kërku Muhamedin sallallahu alaihi wasallam dhe si duket ka pas ndonjë nevojë që të kryen përmes tij dhe ka dalë Fatimja radiallahu anha dhe nuk ka ditë se ku e ka babën atë. Ku është baba, nuk e di ku është. Nga mllefi që nuk e din ku është, nuk po e gjon, e ka godit Fatimen radiallahu anha me një flakaresh, se ka qenë edhe i familjes Ebu, Ebu Lehebi. Apo. Pastaj Ebu Sufjani radiallahu, radiallahu anhu pastaj më vonë, mirëpo kjo në këtë kohë s'ka qenë sahabi, e ka kuptu se e ka godit Ebu Lehebi padrejtësisht Fatimen. Dhe duke pas parasysh se ka pas pushtet pakontestueshëm dhe personalitet, domthon të fuqishëm në Mekë, thuhet se ka marrë Fatimën radiallahu anha edhe ka shku te dera e Ebu Lehebit. Ka trokit kur e ka çel derën, i ka thonë godite qysh t'ka godit. Ai s'guxon me bo lëviz, ngase është përballë një personaliteti që s'guxon me lëviz apo. Apo kur ka ndëgjuar për këtë pejgamberi ka thonë o Zot, kompenzoja me të mira nga unë. Dhe thuhet kjo është sebeb që Ebu Xhehli dhe Ebu Lehebi s'un hinë në Islam, ndërsa Ebu Sufjani ka pranuar Islamin edhe pse mas 22 viteve të luftës së Islamit e ka bërë. Allahu xhelle ue ala herë do kur do e ka shpërblyer apo. Nganjëherë një njeri bën të mira në xhahiliet kur është në kufër, bën diçka të mirë apo. Allahu xhelle ue ala nuk e harron të mirën apo. Por ai përzgjedh me çka ka me ja kompenzu apo. Dikujt ja kompenzon me shpërblim të udhëzimit dhe kjo është më e mira, e dikujt ja kompenzon me respekt të fëmijëve të tij ndaj tij për shembull apo. E respekton fëmia ose me pushtet, me diçka Allahu xhelle po nuk ja hup mundin Allahu xhelle ue ala askujt. Allahu tebareke nuk ja hup mundin askujt. Prej robëve të tij, madje edhe në qofshin armiqtë e tij apo. E dini Ebu Talibi ka vdek në kufër, mirëpo Allahu xhelle ue ala edhe në dunja ka bërë që t'i falënderohet për këtë mund duke ia zbut dënimin që të ketë dënimin më të vogël në xhehenem. Nuk mund të del prej kësaj ngase rregulli është se kush ka vdekë në kufër nuk del jashtë xhehenemit. Mirëpo, edhe nuk mbetet i njëjtë sikurse Ebu Xhehli. Dallimi mes mes dënimeve të kufarëve është se dikush ka bë më pak dëm islamit apo ka bë të mira tjera më tepër dhe për këtë Allahu xhelle ue ala do thotë e shpërblen. Gjithashtu thotë Ibn Qayyim rahimullah Edhe nga ajo që mund ta shohësh haptas dhe qartas falënderimin e Allahut xhelle ue ala ndaj robëve të tij është se si Allahu e ka falënderuar atë laviren, apo ka qenë ka qenë lavire, mirëpo çfarë ka bërë? Është fut në bunar dhe e ka mbush këpucën e saj me ujë dhe i ka dhënë qenit atë me pi. Këtë ajo e ka bërë si shenjë pendimi tek Allahu xhelle ue ala. Ngase s'ka, nuk, nuk falen gjynahet pa pendim. Andaj, ajo ka dasht tek Allahu xhelle ue ala me diçka me bu hajr, që Allahu xhelle ue ala me ia fal, me marrë mëshirën e Allahut xhelle ue ala. Dhe me një këpucë, përballë tërë atij aktivitetit të pistë që ka pas gjatë jetës, fe sheker Allahu saiha. Ka në hadith, sheker Allahu saiha. Këtë mund, Allahu ja ka falenderu dhe ja ka falë gjynahet. Andaj falënderimi i Allahut ndaj robëve të tij është i shumëllojshëm, është është do të thotë i vazhdueshëm dhe çdokush përfiton nga emri i Allahut Esh-Shekur, por në mënyra të ndryshme, varësisht sikurse përfiton nga emri i Allahut Er-Rezak. A mbetet dikush pa përfituar nga emri i Allahut Er-Rezak? Nuk mbetet. Gjithashtu as nuk mbetet dikush pa përfituar nga emri i Allahut xhelle ue ala e Esh-Shekur. Gjithashtu do të thotë prej asaj që ulemat e kanë përmend është se Allahu tebareke ve teala do të thotë kur don dikon me e nderu dhe me e falënderu, sikurse ka ardhur në ajete paraprake, Allahu xhelle xhelaluhu e e fal, ja fal gjynahet që pastaj ta merr hisën më të madhe të mirënjohjes dhe falënderimeve. Ngase çka pengon që disa njerëz me e marr pjesën më të mirë të falënderimit, mëkatet e tyre apo. Po mos ishte kufri, apo Ebu, Ebu, Ebu Talibi do ishte në xhenet. Po ai punë tjera s'i ka bo. Për ata që ka bo, Allahu do ta falënderonte mundin e tij për me mbrojt pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, me e çu në xhenet apo. Mirëpo e ka pengu mëkati. Andaj kur Allahu don me falënderu dikën falënderim të plot, me marr hisën më të madhe të kësaj mirënjohje, fillimisht ia fal mëkatet. E pastaj Allahu xhelle ue ala e falënderon falënderim që e shpie këtë njeri në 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 xhenet apo. Andaj në kuadër të kësaj kanë ardhur thash komentimet e ulema për emrin e Allahut Esh-Shekur dhe për fund pjesa e Ibn Kajimit rahimullah ku thot dhe nga falënderimi i Allahut xhelle ue ala nga shukri i tij që është rrjedhojë e emrit të tij Esh-Shekur është se e nxjerr nga xhehenemi një njeri që ka një thërrmi të imanit në zemër atë. Edhe kaq nuk e humb Allahu xhelle ue ala, po a nuk ka në hadith që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se do dal prej xhehenemit ai që ka edhe një thërrmi të imanit në zemër, një thërrmi të vogël që na nuk e shohim, Allahu xhelle ue ala e sheh, e nxjerr atë. A nuk është falënderim dhe Allah, falënderimi i Allahut ndaj robëve të tij, që Allahu xhelle ue ala e shpërblen atë që ka ardhur me 99 dosje të mëdha me gjynahe Dhe i thot Allahu xhelle ue ala, a ki ndonjë të mirë o burr? A ki diçka që ke bo? Thot s'kam ja Rab. S'kam, që qëto veç qëto gjynahe që po shoh. Allahu thot laka indana hasana. Ti te na ke një të mirë, s'je tu e ditë apo. Ja nxjerr Allahu xhelle ue ala fjalën la ilaha illa Allah. Qëto u kon i drejtë, u kon i mirë, e ka kuptu mirë, mirë po e ka mujt epshi ka bo gjynahe apo. Atëherë vendoset thot pejgamberi la ilaha illa me një anë peshores dhe 99 sixhil dosje Të mëdha, meddel basar, sa sheh syni, të shkruara për gjynaheve apo që i ka bo, thot edhe çfarë ndodh posa e vendos Allahu xhelle ue ala në këtë anë të peshores la ilaha illallah, jo që i rëndon, po nga goditja e madhe i fluturon këto dosje e gjynaheve apo. No, nuk mund as me nejt në peshoj kur bie la ilaha illallah. Për çka ka ardhur kjo? Esh-Shekur, apo e falënderon robin e tij apo. Pastaj ata që janë në xhehenem nuk i harron Allahu xhelle ue ala. Edhe një thërrmi të mirë që i kanë bërë Allahu xhelle ue ala i nxjerr prej aty për t'i shpërbly për të mirat që ata i kanë bërë apo. Në gjitha këto janë në kuadër të kuptimit të emrit të Allahu xhelle ue ala Esh-Shekur, ngase ai është falënderuesi dhe ai është mirënjohësi, është ai që ua din robëve të tij, nuk ua humb mundin dhe i shpërblen për çdo të mirë që ata e kanë bërë. Andaj shumëfishon shpërblimet, shumëfishon dhe do të thotë janë të llojllojshme shpërblimet e tij, ndërsa a janë të llojllojshme dënimet e tij? Jo. Allahu xhelle ue ala një rob për një gjynah e dënon me një dënim apo. Dhe gjithashtu për një gjynah e ka një dënim. Nuk ka shumëfishim të dënimit, apo sikurse që ka shumëfishim të shpërblimit apo. Prandaj gjitha këto a nuk janë sinjale të mjaftueshme për na treguar neve diçka? Po ta shumëfishon shpërblimin, të ka thonë që është Esh-Shekur, apo po tregon se ta fal njëherë mandej të falënderon. Po tregon se gjynahet që ti i bën t'i nxjerr ka një ka një e namazin t'i nxjerr ka 700 700, apo. Kush shkon mas saj në xhehenem? Wallah veç ai që është shumë i humbur, apo. Veç ai që një me, absolutisht nuk është interesu për të fitu tek Allahu xhelle xhelaluhu, apo. Dhe në kuadër të kësaj, thash dijetarët e kanë sqaruar kuptimin e emrit të Allahut Esh-Shekur. Ndërsa sa i përket pjesës së dytë të këtij trajtimi që ka të bëjë me ndikimin e këtij emri tek ne, padyshim se këtë po ia lëmë pjesës së dytë të kësaj ligjërate, e për këtë pjesë me kaq po mjaftohemi, Allahu xhelle ue ala e lusim që të na ushqejë zemrat tona me iman dhe të na mundësojë që të bëjmë punë të mira dhe të përfitojmë në vazhdimësi nga emri i Allahut Esh-Shekur. Me kaq po i jap fund kësaj pjese, wa sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.